Kemi nisur punimet në Shtojin e Ri për rehabilitimin e qendrës së fshatit dhe rrugës hyrëse. Bëhet fjalë për pjesën e parë, lotin e parë të një investimi tërësor që ne duam të bëjmë qendrës së fshatit Shtoj i Ri. Investimi realizohet nga fondet e Bashkisë Shkodër, që do thot nga fondet dhe kontributet e të gjithë banorve të bashkisë tonë, fondet të cilat ne përpiqemi që t'i menaxhojmë mirë, me rregull dhe me efektivitet. Në një vit të vështirë pandemie, unë jam shumë e kënaqur që arrim të realizojmë investimin e planifikum. Ky është një premtim joni që më në fund bëhet realitet në një saj të një pune të palodhur të atyre që administrojnë këtë territor, por njëkohësisht edhe të një pune të gjithë specialistëve, financiarëve, administratorit, kryetarit të fshatit dhe bashkëpunimit të gjithë banorëve të fshatit Shtoj i Ri. Ne bëjmë të mundur që të shpenzojmë këtu rreth 11 milion lekë të reja, të cilat do të shkojnë kryesisht për infrastrukturën nëntokësore. Kullimi është një problem shumë i madh, shtresat asfaltike dhe pjesët pastaj që lidhet me sinjalistikën dhe plotësimin e ndryshimit rrugor. Investimi është shumë i rëndësishëm sepse bën fjalë që të rehabilitojmë një zonë tërësisht pa shërbime. Këtu ka munguar shërbimi, ka qenë një rrugë e cila është mbushur me ujë dhe imagjinoni që bëhet fjalë për një aks kryesor që i shërben në mënyrë direkte 3000 banorëve, pastaj në mënyrë direkte përfitojnë të gjithë ata që e përshkojnë këtë rrugë për të kaluar nga njëri fshat te tjetri apo në zonat e tjera të fshatit të Shtoj i Ri. Unë jam shumë e kënaqur që ja bëjmë të mundur. Jam shumë e kënaqur që ne realizojmë këtë investim në kohë dhe premtimi që kam është që ne do të vazhdojmë investimin. Do të vazhdojmë investimin jo vetëm në fshatin Shtoj i Ri, por edhe në çdo njësi tjetër dhe në çdo fshat tjetër të njësisë administrative Rrethina. Po planifikojmë për vitin 2021. Ne nuk kemi fonde qeveritare që të na ndihmojnë për infrastrukturën. Nuk e kemi pasur për 4 vite. Po bëjmë të mundur që në sajtin një sakrificë të gjithë banorëve të Shkodrës të rindërtojmë Shkodrën tonë, të rindërtojmë vendin tonë. Dhe ky është një shembull i asaj çfarë pavarësisht vështirësive ne arrim të bëjmë. Prandaj unë dua t'i falenderoj të gjithë me zemër. Ajo që dua të garantoj është që ne do të jemi në krye të detyrës për ta bërë të mundur me përgjithësi dhe mbi të gjitha me transparencë, me rregull, duke shpenzuar mirë parat tona. Vetëm kështu bëjmë të mundur që ne të realizojmë investimet dhe dëshirat, të plotësojmë dëshirat të gjithë banorëve tanë. Egzofshim dhe në fund do t'i them të gjithëve që me besim, me punë, me kontribut, me bashkëpunim, gjithçka arrihet.